Shteti do të subvencionoj faturat e energjisë elektrike për kategoritë më të rezikuara. Janë parashikuar 60 milion denar, ndërsa siç njoftoi Ministri i Ekonomisë, Kreshnik Bekteshi, subvencioni do të jetë 600 deri në 800 denar. Thirrja publike tashmë është publikuar në faqen e Ministrisë së Ekonomisë dhe të gjithë qytetarët që i plotësojnë kushtet mund të aplikojnë më së vonë deri në fund të shkurtit. Në përputhje me programin për persona të vetëm, me të ardhurat deri në 18.000 denar për anvisri, me 2 antar deri në 25.000 denar për anvisri, me 3 antar deri në 30.000 denar, zvoglimi llogarizë do të jetë 600 denar. Dërsa për anvisri me 4 antar, me të ardhura deri në 36.000 denar dhe anvisri me 5 e më shumë antar deri në 23.000 denar, zvoglimi faturës do të jetë 800 denar. Përveç kësaj, kjo mas përfshin edhe personat me aftësi të veçanta dhe prindërit e vetëm. Nëse këto anvisri kursejnë në rrymë prej 10% në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar, atëherë do të ketë ulje shtesë të llogarisë së energjisë elektrike prej 200 deri në 300 denar, varësisht nga kategoria ku bëjnë pjesë. Ministri i Ekonomisë, Kreshnik Bekteshi, deklaroi se do të ketë mbështetje financiare edhe për anvisrit, të cilat do të vendosin panele të fotovoltaikëve, sistemet e kolektorëve diellor si dhe ndërimin e dritareve të aluminit.